Dita e Gjakovës në gurën popullore afrohet edhe presor afro pak. Me miq special që kanë ardhur sot nga Gjakova. Para se të filloj me miq, falni Vina. O presor, pse na pëlqejnë kaq shumë kjo muzika Gjakovës se i pash gjithë grupin në që kërcenin, që bënin, çaka? Theu nga kamera, theu nga kamera. Gjakova dhe Tirana janë një mërla. Pse vinë nga Tirana? Vinë nga Tirana. Kenar Dolli, Edi Furra! Dhe një dorëdhënie për Nevina Shtyllën, të sot është të parë. Shumë, kënaqësit kemi mes nesh edhe të ftuar të veçantë, dhe nisëm me prezentimin e Edi Furra, Bilbilin e Gjakovës që ndoqëm dhe na ndezi atmosferën me njëherë, sa po mbritëm me gurën popullore në Gjakovë. Kënaqësit të kemi në studio, do ndalim bashkë më gjatë edhe në bisedë, dhe gjithashtu Kenar Dolli, etnomuzikolog në institucion, në Institutin Albanologjik, edhe kurator artistik gjithashtu. Kënaqësit të kemi. Faleminderit për mundësinë dhe për gjithë shka tjetër. O Krenar, ma të regove të historinë e fjallet Gjakovës, që është shumë e bugur. Etimologjinë e Gjakovës, se ma shegoj që parë. Pas ta kemi biset bugur me miqë tanë. Po, si që thash, Edi, Gjakovë është një qytet relativisht i ri, qofse e marim shembul një në Beratit, Elbasanit dhe Shkodrës, po thëm drejten, kanë zjerë figurat e ndritura. Ne, me antë këti materiale, se do të luet, sot do të shpalosim disa nga materialet më të ndritura të këti qyteti. Po në qofë se do ndalimi të etimologjia fjales, Gjakova për herë të parë përmenet në vitin 1584-1585. Dhe Gojdhana thot që ka qenë pronë e Jakvullës, ajo Bërthama që pra, është. Pra Gjakova është Jakvulla? Do më thonë, Jakvulla. Po. Dhe Adum Aga, po? Atë kur gjendet qashia e gjamia e Adumi, e blenë, do më tonë, prej Jakvulles, dhe etimologjia fjales Jakova është Jakovasi, që fusha Jakut. Ah, ja pra, këtë gjemë suam sot për të parë. Në ndalim edhe në kërzitet e tjera në Gjakov, por shtrojme në tavolinën tona, vështë bashkë, unë i kam parë, më nga afër, kam parë turknajsi në që ta vizitoj Gjakovën, gjithashtu dhe të shoh ato pikat kryesore turistike dhe të shijoj pak nga gatimet tradicionale. Megjithatë, kemi patur dhe miq të mirë që na kanë pritur atje dhe sigurisht edhe këtu në Tryezë nuk mund mungonin dhe të ftuar të tjerë, ku mund përmend gjithashtu edhe Bestar Vula. Përshëndetje, mirë se erdhe një nga rrëfimtarët e historisë së Gjakovës. Përshëndetje, mirë se erdhe. Do doja dija fillimisht, ndoshta të veçojmë ndo një tipar specifik, ndoshta Krenar mund në thot këtë, të Gjakovë, cila është ajo gjë që me njëherë, sa po të dëgjon nga folku i Gjakovës, tua, ja ku jemi, jemi në Gjakovë. Gjakova është mishnimi, si që tha profesor Lela, mes Tiranës dhe Shkodrës. E veçanta këtit qyteti, është që ka ditë të ruaj trashimin kulturore, edhe sidomos trashgin muzikore të gjithë shqiptarisë. Edi është një nga këngëtarët më të mirë njohur qytetit Gjakovës, po Edi në dasmat ku merë pjesë, në repertorin e ti ka të gjitha materiale muzikore të trevave shqiptare. Pa më thonë, në qofë se shkon Gjakovë, pa njoftë kongën e Shqipnisë mesme, Ustami Zyrin, Mustafa Bodinin, Leksin edhe Vinin, dhe dalim të Shkodra, Palo Kurtin, edhe shumë të tjerë, nuk ke qka kërkon. Nuk ke qka kërkon. Do më thonë, e quim me Edin, që është një Shqipëri e vogël. Vokabular. Vokabular. Dhe tani që i mërëtuar që të gjithë bëjmë bashkë një zuar me birën Kaon. E kemi theksuar vazhdimisht, është një nga të bira ku ju mund të ndjeni pasurin e shies, duke qënë se bën një përzjedje të kujdeshme të elementve të ingredientve natyror, duke përzira ato me maltin dhe përdhën kështu një shije unike. Kështu që çdo glojnë ke birës Kaon, do të daloni pikrish këto element që e bëjnë atë një birë krejtë të veçanë dhe unike. Gëzuar me bira Kaon. Gëzuar e do. Gëzuar. Glanë ke kësaj muzika në kupë qilit. Bravo e do. Gëzuar. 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 Në rastin e vina ti në lirën gjithmonë që të përmbysim skenarët dhe kemi Edin prezent. Ne kemi dy gjojelo të Tryezës tonë që janë Eliosi dhe Armaldo. Këta do të përshëndesi me një akapela dhe ti do bësh notën. Nisi ndryshe, akapelën e parë, kujt i lindë në zemër që ta bëj, kam përshqipen Eliosi.
Gëzuar. Nuk dua ta bëj vetëm a kapela, do doja pak dhe lojën e qypit nëse ka mundësi, du të këndoj O moj nano në shpirtin se do të më mahe krakin. A kapela, një refren vogël, ë? 3, 4. Dua një tink tank tank tink. Oh, moj. Hajde. Sa herë dal me shokët e mi, lutet nana në shtëpi. Zoti madhe ja Rabi, çto fjalë ta dragi. Sa herë dal me shokët e mi, lutet nana në shtëpi. Zoti madhe ja Rabi, çto fjalë ta dragi. Jo, ishte mirë derisa filloi kori jot. Jo, pastaj muzde. Më ra çyp. Nuk e di çai ndodhi. Se unë do më era shkurt prandaj. Tani shifto. Jepi. Shif dhe më sa. Ashtu ë? Me Eduard Orkiti presim të mallin. Armando Klogjeri. Jo, jo. Që tani ka gjen. Ishte me Bogdani. Pas jo, vetëm i gurës popullore totalisht. Unë nuk dua të bëj rëmuj. Që unë do këndoj për kë? Në stilin tënd. Armando, në stilin tënd. Luftën ti e di shumë mirë që nuk e ke me mua, e ke me një person tjetër. Jo, se kam me ty, valla, kam qenë me ty, nuk kam me ty. Unë kam me Manushin. Luftën e kam vetëm me Ronaldo Sharkët. Ai ku ti këndoj ai? O isha vetëm to i meno. Rame da filat paskan qen. Bil, bil. Faleminderit. Mundohu herës tjetër Manush, vish më i përgatitur. Dhe gjë e rëndësishme është që këtë betejë të vogël e fitove, por lufta ka akoma shumë. Mirë, rëndësi ka fituar. Ne jemi në fund atmosferë Gjakove tani se duket se e do si ka luprovën çuna tani. Shumë mirë. Shumë mirë. Ne kemi dy zëra perfekt. Kemi tre nga valltarët më të mira që kanë dalë, Nisi, Armela dhe Sara, kështu që do ju përgjimi dhe kemi ideologun ton profesor Lela, kështu që nuk e di. Nuk e di çka ka më mirë. Ti sot ke edhe parimisht dy nusa e Gjakove. Po, do ta zbulosh më vonë. Dy nusa e Gjakove. Po. Edhe një nusë. Do ta zbulosh, do ta zbuloj më vonë, apo s'ka problem. Nusa e Gjakove. Ne po them se lufta janë sa pa ka filluar. E lëm suspans. Rikthehemi pak tek muzika e Gjakove, se në fakt do të kemi edhe diçka interesante në këtë takim të gurës popullore, sepse do t'japim edhe ndoshta origjinën se nga vijnë ato këngë që ne do të ndjekim sot. Shumë tani do të ndjekim një këngë të krijuar edhe vitit 1924 nga Beqir Efendi Baraku, por sot do ta këndoj Dorun Tina Thaçi si dukat i vogël. Dorun Tina. Shpirë edhi i vëne. Si
Zoti Manush, u bëra 70 vjet. Po. Por kjo këngë, aha. Jo se vetëm unë, po gjithë Tirana dhe gjithë Shqipëria e dinë që është këngë shkodrane, por nuk na paska qenë shkodrane. Zotëria do të na e tregojë. Në fakt e gjithë opinioni e ka njohë si shkodrane. Si shkodrane. Po kjo është kongë tipike gjakovare, është e krijuar në vitin 1924 në shtetin e Shkupit. 1924 në shtetin e Shkupit, nga Becir Efendi Baraku që vjen nga qyteti Gjakovës. Ja pra. Vjen Gjakova këtu dhe na tregon se kush janë dhe kush e ka bërë këngën. Ja, po, gura popullore vlen edhe për këtë. Ja, po. Se tregoj origjinën e këngëve, ne këtë drejt profesor se realisht ne e kishim aq familjare këtë këngë dhe ne e dimë Shkodrane. Edhe duke kënduar me çfarë kemi mësuar këtë. Po Shkodra që Gjakova profesor, që ka shumë afërnesh më shumë se ç'e mendoj. Dhe me lidhja me Krenarin dhe me Edin çfarë? Po. Gjakova nga gjithë qytetet e Kosovës, në krahasim me Prishtinën dhe është më afër Shkodrës, Shqipërisë mesme se sa të tjerat. Apo jo kanë. Sigurisht, sigurisht. Po. Është shumë afër, jo më afër, po shumë. Edhe kemi marr me njëri tjetrin më shumë, domethënë. Shkëmbime. Manush. Ai engu i qytetit të Gjakovës ka përfituar shumë prej ai engu i qytetit të Shkodrës, po edhe nga Elbasani. Dhe ana e kuptimin që po ket në i dasë me Elbasan Gjakov jeni në rregull me repertorin. Jo vetëm që jemi në rregull, po ruajmë me shumë fanatizëm më të mirë se Tirana dhe Elbasani. E them kët pa modesti. O kanë të bëjë pyetje. Nancy, e kemi gotë Shkodrë. Në shiti qikë, si duket që për me që nusa në nga ante juja? E di që ka por Nancy këj gjori, gjdo gurë popullore, e ka martu në lushje. E që të kejtë por, ku pun të atë. Me që nga një shumë Shkodrane, kisha për të bërë një pyetje zotit Bestar Vula. Unë di që Gjakova dhe Shkodra kanë shumë binja këzime që në kohën e lashtë. Dhe kam një tre pyetje rrëfe për ju. Ku bashkohen dhe ku ndahen Shkodra me Gjakovën? Do t'i përgjigjesha vetëm të parë, se dyta nuk ekziston. Ndarmi nuk ka, vetëm kufiri dhe ajtrau po na ndan, se mua nuk ka ndarmi. Edhe që na bashkohen? Gjithmonë na ka bashku me qytetin e Shkodrës, sepse Gjakova ka qenë historikisht e lidhur me atë pjesën, domethënë pjesën veriore. Gjakova gjithmonë i ka mbledh të gjitha artizanatet dhe ato punimet që i kanë punu në gjithë Kosovën dhe i ka trektu në Shkodër. Atë pasi i ka trektu në Shkodër, njëtat malë i kanë blenë në Shkodër, i kanë këthy dhe në Gjakova. Trektia ka qenë lidhja kulturore, shpirtore, e snafet kanë qenë historikisht lidhura me qytetin e Shkodër. Nësa ndamje nuk besej që ka. Jo vetëm në Shkodër, por mas një tjetë, qytet tjetër të Shqipërisë. Ta një petja tjetër është, ju Gjakovarve, a ju duken vajzat Shkodrane tërheqëse dhe qëfar ju pëlqen nga vajzat Shkodrane? Au, au. Shishi, ora Elis, pas ka që për të grupi jo të parë. Rinia i ka të gjë. Gjitha vajzat Shqiptare janë tërheqëse. Kam dhe një pyetje tjetër që jam shumë kurioze. Pse ju Gjakovarve ju quajnë kurnac? Ata shisë ju ka dalë pak nami me thëmë drejtë. Pak gjyro ka stritu ta. Si gjyro ka stritu ta, në kemi Gjakovarve. Po ta shofëm. Emë kjo pak si shumë kjo. Kjo në gjoni kjo pak si shumë. Po profesor? Dinga eksperiencë. Pyetja e parë ishte për Shkodrën. Çka i bashkon edhe me Shkodrën, me qytetin e Gjakovës, ishte humori edhe muzika. Në këtë pjesën e humorit, të gjitha humorin e bojnë në vetë në korrist tonin. Në korrist tonin. Edhe këtë punën e kurnacit e kemi bojnë gjithmonë në hesapin tonë. E keni për vetë. Kurizin tonë. Êshtë nga ka dojnë nëmi që jemi gjithë kurnacë dhe... Në fakt, kjo është me vërtet një loj tipologje që kam vedur, po gjdo Gjakovar që kemi njoftur, o janë bujarë dhe zëmërgjër ata dhe du të them sot me plot kuptim në kështë. E kemi të provuar edhe ko pas ko, në fakt, po mirë, për mundëm disa gjëra që ndoshta e prekëm pak Gjakovën krahasuar edhe me vëndet e tjera, por një tradit që e veçon Gjakovën nga gjdo vënd tjetër, gjdo trev tjetër, një tradit, një rit, mund të përmëndim? Të gjitha qytetet i kanë traditet të thuaj se të njejta, paka shumë, të gjitha qytetet shqiptarë. Një rit i veçon në qytetin e Gjakovës, profesori Krenar mundet me na tregu pak ma gjensisht, është riti i dhe sahadi, pas martesis se, të përthonë pas darsmes, është një ndej, e martja por, është kërë në vjetë vetëm gratë.
Edhe ajo ndej, dhe më thonë, ka zgjat diku afër 10 orë. 10 orë, pas dasme, mblidhe vetëm gratë dhe qëndrojnë. Të martën e partë të dasmës. Martën e partë të dasmës. Të më thonë, 10 orë, kjo quhet 10 sahatit që i kemë të kena. Aha, edhe... Që ndodhë aty? Vetëm balzim, dhe më thonë, në shkët ku... Po si këndojt atje, maestro, si këndojt atje, Fatmir, të lutem, si këndojt atje. Se është dorovitja, kjo moment është dorovitja, kam dëgju. Si këndojt... Me def. Ta shti, ata kanë këndë të tyre, kupton, por unë do thosh një këtë që... Unë kam kompozuar një këngë shumë të lezeshme. Po, ajo është bërë hit. Edhe thotë këshu... Hajde Kosovare, hajde me një vërvale, hajde me një vërvale, hajde me një vërvale, hajde Kosovare, hajde me një vërvale, hajde me një vërvale, hajde me një vërvale. Jemi mirë me atmosferën, kështu që i qëndrojmë, do të ndjekim tani Gent Hadzhikadria me Këndo o Zog i Malit. Filova. Bravo! Diyar pomada
Diskutim që ne janë bashkuar sot, edhe nëse bashkë mund bëjmë një përmendje të gjithë secilit prej tyre. Po. Me fizarmoni. Çfarë ishte kjo, more, ha? Florin Rossi, me klarinet Flamur Bushnjaku, me violin Eri Rossi, me gitar Driton Pula, me bas gitar Afrim Gazia, me tarabuk Shpend Rossi dhe me dojre një ndër veteranët e këtij instrumenti karakteristik e Ylysi Bytsi. Histori e shkurtër të këngës që dëgjuam pak më parë, këndoi Zogi Malit, se di që ka një histori shumë interesante. Nevina, duhet të shohim në kom, të folim për këtë këngë, sepse kënga është krijuar nga Çamili Vogël, interpretoi Genti Haxhikadria, po për ju që nuk e njihni, Genti është nipi i të madhit Ismet Feja. Konga, Kënau Zogu i Malit, është i kriju në vitin 1954 në Radio Prishtinë, me ndimesën e kompozitorëve Regjo Mullicit dhe Lorenz Antonit. Dhe ju lutem, në shej respekti për të madhen e Ismet Feja, ju lutem ngrini kong, si shej omazhi. Do të këndojmë sa të jetë jeta, do të në Ismet dhe kong, që në ajna latra shëgimi. Bravo! Desha të shtoj. Këngët gjakovare dhe ato elbasanse janë aroma e shqiptarisë. Pse? Sepse i kanë rezistuar kohërave dhe këndohen akoma sot. Bravo, profesor. Dua të të pyes rreth ahingut së Gjakovës. Si u shuani për ahingun tuaj dhe dua të di, a është lidhur origjina e ahingut me Shqipërinë? Ka një origjinë shqiptare? Ahingu është fenomen kulturor që ka ardhur tek ne në vizet shqiptare rreth shekullit 18. Ka fillu me qytetin e Beratit, me përfaqësues kryesor Nezem Frakullin ose Nezem Beratin dhe Suleiman Naibin, vazhdon në Elbasan me Yusuf Mizyrin, vazhdon në Shkodrën rreth viteve 1780 me Molla Hysen Dobraçin, që është ahingjiu i pari dokumentuar i qytetit të Shkodrës, dhe ka të përbashkëta edhe me ahingun e qytetit Gjakovës, që ahingu i qytetit Gjakovës është relativisht më i ri se këto treja që i potencu, daton rreth viteve 1835-1840 dhe lidhet me emrat e Hamza Kovaçit, Kolçorrit, Jaja Gjarrës, e shumë tjerëve, dhe kulmon me ushta Ymerizën. Po parimisht, se dua vetëm të ngacmoj diçka, se edhe mbarsi qik opinionin publikun të një. Nëse një huaj vjen këtu, po themi, dhe dëgjon këto lloj forme ahengu, dhe një kosi shkon Turqi dhe dëgjon muzikën alla turka, që për gjithu që nuk e dini, është një formë otomane e muzikës tradicionale që ata kanë, si me thënë, me instrumenta live dhe me një formë këndimi me frazat gjata, si që ne kemi këto të tavolinës. Ku ndryshon, po themi, ahengu ynë, me ahengun alla turka që është ande i flasë gjithmonë për tuajt që ndonjëherë edhe i ngatrojnë kulturat tonë? E tham, e potencum që ndikimi ka ardhë nga Perëndria Osmane, po duke potencohet që shpirti ka qenë joni. Po, pra, po. Edhe instrumentet kanë qenë të importuna nga ato, do më thonë Bugaria, Sharkia, dhe dojra kanë ardhë nga te, po shpirti ka qenë e jone, se mënyra kur dikim i të instrumentit... Pa mos ishtu me të ndëry, kërkaj faljem, të Bulgaria që përmenim. Kisha pas që pak me spiku ma gjatë, sa është një instrument me i veçan, dhe më thonë që është përdorën Gjakov shumë, cili? Bulgari. Dikush menën me bo me po është i qifteli, po nuk o qifteli, kisha pas që me... Një si Bulgaria ju. Bulgaria. Bulgaria është një instrument shumë i vjetër, që është përdorër në Shkodër dhe shumë vonë ka hyrë në Tiranë. Po,
Po. Kupton? Në atë kohë që ka hyrë në Tiranë, ka hyrë edhe te ju. Po. Kupton? Është instrument jo akompanjament me akorde, po solistik. Solistik. Domethënë me tre tela. Me tre tela. Ata të vjetër të kryi kanë pasra dhe kryenin melodi shumë bukur. O Edo, më fal pak, me që Elio bërët për gjithë atë pyetjen për t'i krasu të dy hengjet. Pse si japim një përgjigje këshune? Me a capella bëj çika hengun ton ti dhe ta kuptoj ti pse na pëlqen më shumë. Hajde. A hengun e Edi tani. Po. A capella këtu ku je? A hego, a hengu jon, domethënë një gjë shkurt. Po. Shkurt. Fillon domethënë Tunis prej kongëve më pak më të vjetra, po. Domethënë edhe duke dalë detë ato kongë pak më që në më rritën për shemat që na ne kena një përpojnë të bukër që do të athojmë në fund, po si pra fërsisht, ti zbulojnë vesh pak, a profesor, a kena dojtë ajo? Po, po, vesh pak, po, po. Oshtë e fundi, dhe më thonë, është që e përmbyll këtë është O zamak, zamak, o i bardhe, o fama. Po kjo vesh si fillim, pillojnë vesh fillimin, pastaj do të... Pastaj dhe një gjengë të sot. Kjo, po, kjo është, po, po, kjo është tamon e ahengu tonë, edhe është katër pjesëshëm. Dhe më thonë, fillon zamak, o i bardhe, është dola në baqe, me mbledh lula, është me telikun të akandon, po jo me telikun e Shkodës, Gjakovës. Kjo ishte pak sa mbërjetet, po ne vazhdojmë pak me festën tonë, e rikëtheme dhe në këtë formë mbyllim edhe pjesën e parë, do të ndjekim Vegim Fura, si na u bë kjo puna e verës. Të lumë, të lumë, të lumë.
Bosniaku, Qela, me të kam dashur dhe të dua. Edi, çfarë ka të veçantë kjo këngë? Kjo këngë e veçantë, siç dihet, kantautor është i mave, Çamil i vogël. Dhe duke falendruar dhe orkestrat e Sokotra, dhe televizionit e Prishtinës, Kosovës, që kanë bërë një përcjellje të bukur, edhe shuhet si serenat. Në më thonë, Çamil i vogël, aq ka qenë i madhë, që nuk ka bosh muzikën e bukur tradicionale të atyre të sofrave apo ahenxheve, mirë po ka ditë me thurave serenata. Po pse është quajtur Çamil i vogël? E po, Çamil i vogël e ka një shumë histori të bukur, sepse ka qenë shumë talent i madh qysh në moshën feminore. Edhe kur e ka marr i madhi Ymeriza në shoshninë e tij, aty ka qenë edhe një Çamil tjetër. Që ka qenë për t'i dalluar. Po jo, ka qenë me ndoshta më vjet prindi i Çamilit vogël. Qartë, për t'i dalluar tonë Çamil i vogël. Ka mbet Çamil i madh edhe Çamil i vogël, Çamil Muhamedi. Çamil i vogël pastaj u bë i madh. Oh, edhe që nuk harrohet kurrë prej. Po vërtet. Ky Çamili ka ndonjë lidhje me Elbasanin, me Jusufin Zyrin, janë taku ndonjëherë se muzikën tash e kanë çik përbashkët. Po, maestro, është shumë e vërtetë që Çamili i vogël shumë i ri ka punuar në disa kafe më i honë të asaj kohe në Tiranë. Profesor Krenar, a jam vegël apo jo? Edhe, domethënë, është edhe ekzistojnë xhirimet e televizionit Prishtinës ku Çamili i vogël tregon thotë kur erdhi një plak, thotë me një çula. Po, ne i thëmë qëla. Po, ne i treko këtë. Po, edhe thot, është ullë aty me një tavullinën me i honën kafe, kur unë punesha si kamajer në moshën 15 vjeqare. Ta dhe unë, si a shik, unë e mora vesh që a i kishtë qenë i madhi ustav i Sufi Zyri. Edhe të më thonë, kanë pas takim fizik një me tjetën, edhe aty, e si duke që mili vogël shumë kongë, duke falendruar edhe në botën amë shumë atje ku është, që në kalon një bagaj shumë të madhë, po përveç që ka qenë kanta autorë shumë në kongëve, Çamil i vogël ka qenë edhe bartës. Bartës, dhe më thonë, ka sjellë kongë të bukra nga Elbasani, Tirana, nga Shkodra, gjitha të tjera. Dhe janë të bukura plot me histori edhe kuriozitet të këngët që kemi ndjekur deri tani, sikurse ishte edhe rasti i Festinës, apo jo, Bestar? Po, Festina është mbesa e një bashkëvaniki të
Qamili të vogël, ndërsa Mazlom Mizinit një kant autor jashtëzakonshëm. I dua të kishë të madhe për Mazlom Mizinin. Ne i trashëgojmë shumë këngë për ti dhe ende sot luhen në para hingjet tona. Është momenti tani të ndalemi pak tek performanca e radhës e Edit, do të ndjekim e kujtoj atë takim, që gjithashtu është një këngë që vlen të thellohemi pak. Po, është një këngë e bukur nga madhja kompozitore e madhe kosovare, Pranvera Badivuku, të cilën e duhen i duart kokitën nëse ka mundësi. Po, me shumë angje dhe me shumë dashuri dhe me shumë emocione, dua ta them publikisht këtu që këtë komponent e bëri madhështore dhe madhështore në skenat e bukura si në Kosovë, si në Shqipëri, i Injeri apo i madhja Esat Bicurin. Në kujtim të Esatit, në punën e bukur të Pranvera Badivukut, në tingujt apo lulat të bukura të orkestrës lirikët, në botën më të bukur të syrit të Top Channelit, apo në zemrën e gurës popullore, do ta këndoni Edi Furra. Është vendi i dur për t'juar Edi Furra. Shumë lartë, pa me thënë se kush je.
duken për mua. Asha nuk me kam betur në në top channelit e fitova da shuria dhe gëzimi u shduken e për mua shkoj e Kjo është gura popullore në vitin e natës. Do unë vetëm mund ta përfytyroj se çfarë atmosfere mund të bëj Edi Furra në ndonjë gzim familjar, në ndonjë dasëm, imagjino se mund ta ndezësh ti. Për më të vërtetë, është një surprizë të vogël për profesor. Profesorin e nderuar Fatmir Lelen. Ky nuk e din se në vitin 2007 e ka vënë këngë të bukur për mua dhe ka tregu dashunin për Gjakovin. Unë vishë një strofë duha ta këndoj, o. Oh. Po. Kjo është, jashtë skenës, po është bukër. U s'ka skena, eci. Shkojnë. Hej, kusht i kam mërzitur, Kështë një kongë që në vitin 2007 e di që profesorit. Ishte surprizë e bukur. Po, ta unë arsisore. Ne kemi në të vërtet me Fatmirin këtu kemi një krijus të jashtë zakonshme. Ndihemi krenar. Ai është si puna futbolizme. Që flasin vetëm me këmbë, ai flet me vepra. E kam gjetë mirë. Edhe e arsytoj edhe mësë më e kujtu se atë shumë kongë ka bo. Atë shumë kongë të bukra që e ka mbush për në teke. Por Fatmirin edhe për këtë familjen Lela. Bravo! Do të ndjekim tani grupin Rilindja, Kadera të erdha veç me të njëherë. Yeah.
është shumë e bukur kur përçohet tradita edhe brez pas brezi. Besar, mund të bëjmë bashkë edhe një prezantim të djemve që janë pjesë e grupit Rilindja? Po, është grupi më i ri formuar që 2 muaj të fundit, domethënë në qytetin e Gjakovës. Këta nuk i luajnë vetëm muzikën në qytetin e Gjakovës, por të gjitha trevave. Komplet grupi i ka 57 vjet. Tash imagjinoni sa të rijan. Sa breza janë të fortë. Bravo. Bravo. Me mandolin, Edri, Stavileci, në kitarë Ari Uniku. Fal pak jo, fal pak, do bëj një prezantim ndryshe. Hajde. Si e ka çun i par? Edri. Edri, bëj një Edri një kështu. Super, ja. Këtë do bëj. Kitarë Ari Uniku në kitarë. Ari Uniku. Në def, Modest Zeka. Ndërsa në violin, Olsi Gjoshi. Olsi, e familiarizuar, e lumë, e lumë, quna. E lumë, quna. A është shumë e bukur edhe në diçka që lidhet me një traditë të lashtë të Gjakovës. Folëm pak për ahengun, po dua të ngasmoj pak zotin krenar edhe për të kemi fund ahengun, ahengun se shpëtoi pa ahengë edhe sot. Vestitullin ja kemi thonë. Asnjë gjë tjetër. Dua të ndalim pak te kuja e burrave, që është diçka tradicionale dhe autoktone e jona. Dhe mandej tek muzika e sufizmit. Zoti Krenar, duat më sqarojnë çik të dyja. E para njëherë, ç'është kjo traditë kujës burrave që vetëm malësia juaj e ka në gen, si më thon. Po, e vërtet përpara ka pas rende që zakonisht ka ndodhur ditën e shtunë, ku është mbledh paria e qytetit Gjakovës dhe ai aheng përveç defrimit ka pas edhe karakter social, se ju kanë ndihmu familjeve me nevojë. Që nuk kanë pas nevojë, nuk kanë pas mundësi të martohen për shembull ose të bëjnë synetlik. Ka qenë i njoftur edhe Çehaja e asaj kohe, Sadik Bedra, që ka pas një rol të administrimit të asaj tradite të rendit qytetit Gjakovës. Është quhen ajo pari ka pas burra të shuhur, domethënë, edhe që kanë dhënë kontribute si kombëtarisht në luftat që kanë ndodhur, domethënë, e duhet të potencohet të kontributi i jashtëzakonshëm i Ymerrizës. Tek tradita, për ju që nuk e dini kush ka qenë Ymerriza, Ymerriza është ka qenë pronari i dy fshatrave të qytetit të Gjakovës, Marmullit dhe Bishtazhinit. Dhe të gjithë pasunin e ka shkrij për ahengun e qytetit të Gjakovës. Po shto për tre. Ymerriza është djali Agjës Selman Rizës, gjyhtarit, ose babai të arkeologut Emin Riza. Dhe thuhet, se njëri tjetër di kanë thonë, në qofë se, pena ime, Selman Riza, dhe sharkia jote me 12 tela, nuk do t'i bojnë të njohë Rizat, nuk do t'i dihet për fatin e tyre. Dhe është koincidencë edhe, që Selman Riza i ka njohë 12 gjutë huja, nërsa Emin Riza ka lujtë sharkin me 12 tela. Wow. Asgjë nuk është rastësor. Patjetër, sa i përket muzikës së sufizmit, nëse mund ta quajmë një zhanër apo një rrymë, si organizohet, si ndodh? A janë disa burra që këndojnë apo kanë instrumenta karakteristik? Se kemi dhe librin këtu, që të jemi të qartë, që është librin që keni në dorë është monografia ose teza e disertacionit që është mbrojtur në Ankara të Turqisë në vitin 2021. Ku lidhet me traditën e muzikës sufiste. E tha me profesor Fatmirin që pionerët e parë, qoftë në Berat, qoftë në Elbasan, qoftë në Shkodër, qoftë në Gjakovë, kanë qenë sufi, kanë qenë në një tarikat të caktuar, pavarësisht a Bektashi, a Kaderi. Dhe këtu është baza e muzikës qytetare tradicionale, do më thonë, tek këngët me karakter sufist. Qoftë analizojmë përmbajtjen e tekstit, aty gjejmë shumë elemente me një prej tyre është edhe konga që interpretoi Edi, ç'ke morë mbret. Po kush është mbreti në këtë rast? Mbreti është Myrshydi ose Shehu. Se Daim Patoku, që ka themeluar që ka kriju këtë kong rreth viteve 1890, ka qenë murid të teçja e Bektashive në Gjakovë. Një si ka qenë Ustra Mezyri Bektashi. Dhe këngët e Sufë në Zyrit, të gjithë janë në fesë e bektashiane. Por regjimi komunist i ka ndru tekstit e përve. Se cila ka përmbajtë të veta, do më thonë, të gjitha këngët ustaj
ja kushton mirëshydit vet. Kur po tani lulet bukur, nuk lidhet me dashurinë ndaj femrës. Po ja kushton shea dëmnurit të tarikatit Rufai. Këllon prof. Bravo, do me leoni mua të marr pak veten me ujë bora, sepse duhet përgatitem edhe për performancën e radhës. Dhe dihet në fakt që ujë bora përdor teknologjinë më të fundit, duke bërë kështu që të ketë një ndikim sa më të vogël në mjedis, edhe duke ruajtur edhe burimin natyror. Gjithashtu, amballazhet e përdorura janë të përshtatshme për të ricikluar ndaj, nëse doni të provoni dhe të shijoni se si është vërtet një ujë i pastër, cilësor, i freskët, dhe mbi të gjitha nëse doni të bëni një zgjedhje për mjedisin, duhet të zgjidhni patjetër ujin Bora. Ne do të ndjekim tani sërish Edi Furra, kur model në derë, belin me qemer. Oh, kur model në derë.
Un kam vetëm një kuriozitet për të shuar, se pak nga eksperienca që pa atë vetëm me të bëftë mirë, do ta ndikim vetëm pas pak në Gjakov, megjithatë na afro që njerëz takonin, flisnim personazhe të ndryshëm që i takuam rrugës, por kishte një të veçantë që shumë djem nga Gjakova ishte martuar me nusë shqiptare. Kum doli. Ha, në te, mos e ra, të bëra ku ja për brenda këtë pyetje. Djem nga Gjakova me gocë. Elena Sjeta. Po, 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 un tani të dasma dua ndalem, se siç e shifni un jam veshur me të bardha. Ju do thoni pse, po ajo që mendoni ju është pse jam veshur, se këtu tani publikush kamera. Tu ku do të shoh? Përball, përball. Publikisht, njëra të shifë tani shifë një ditë, një ditë. Po, një ditë kështu të gjitha kamerat. Publikisht un jap premtim televiziv, dua të vi nusën Gjakov. Jo. Tani kam edhe ca pyetje. Kam edhe çu. Ja, prita, mirë që duat vi atje, po kam ca pyetje për këta cunat e Gjakovës. Edhe duat ja drejtoj zotit Edi, meqense na tha edhe këtë atmosferën. Po iki fare. Po dhe Armand do thotë jam, por ti je nga Gram, ç'i do ti që ngrihesh aty? Po di vetë nuse me on Gjakovën Elbasan në Tiranë. Po pyetja e parë është, a është më mirë me ardh një djalë nga Kosova në Shqipëri, a një gocë nga Shqipëria në Kosovë? Po çon dy amb është mirë. I saj është. Po kisha menduar se më bukur me ardh në Shqipëri. Për atë arsye, sepse gjithë shqiptarët në botë e quajm nona Shqipni, edhe fëmijët shkojnë mbas nonës. Po po saroqja edhe Gjakova në Shqipëri, ha? Patjetër. Po te nona Shqipni. Po mirë ta djem të Gjakovës si bën për vete femrat, janë romantika, fanatika. Jo, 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 fanatik. Me këtë efra, ta di mirë të marrim informacione. Sara ka hapur për shafut edhe nusën time në emision sot pas kamerat. Me fakt ajo meriton një dorë trokite, se si sa morë. Ajo e kontrollon Edin 100%. Bravo. Ai po na thuaj pra se ke bërë për vetë nusën. Djemtë Gjakovës janë shumë të ëmbël, edhe janë domethën janë të njohur si këtë Kosovën që na thoi një i do një gratë shumë. E, së kam gjuar për këte, kam gju për të tashe timin. Po, po, kisha nusë unë. Për nusën e djallit. A, për nusën e djallit. Valla, më thonë drejtë në bëllë, kështu ja bëtë dërë. Një bo nusë. Një bo nusë. A, në si janë bo si kunata të dyja. A, ka kunata. Ka në gjirë që i Kosovë. A, për të që vjerë, e? Pa tjetër. Edhe vjerë. Vjerë artirë. Që vjerë, që vjerë. Oj vjerë. Sa e ke quni, ne diti, sa e ke quni? 20 vjeqë. Fiks për fiks. Kombi, ju aty rrini se qojmë i kërcim pak gjithë bashk me Armaldo Klogjerin. Pasha këtë e këtu. Pro, falë, maestro, këto mi pru nusën Gjakovja këshim bo kështu. O, hajde nuse, hajde. Maestro, eja! Se sezonin tjetër marrën tjene. Hajde, hajde, hajde! Maestro! Pasha si te Yeah.
Jis maestro, sepse koa fluturon me gurën popullore dhe Gjakova qeka, nuk e di. Shpeci e frikshme. E mani men kur nisi atë ahengun, si e nisi ahengun ti të zambat? Zambat i varë, fa. Tani, ta mbyllu me aheng? E, të kënare, mbyllu me aheng? Me aheng, të gjithë po ta mbyllu me ahengun e Gjakovës! Edi, po së vizi, afrojmë një grupi ati, eja, eja ne vina. Afrojmë një gjithë. Hadër që. Të gjithë. Urdovna, hadër profesor. Me aheng për ta mbyllu si nga ka ije. I lumë që duan. Pa ma kërësima të bukë që mbyllin me aheng si që prezentova dhe i herë orkesën edhe këta yën Blona Bosnjaku me tradit familjare, muzikore, Testina Mizini, Dorontina Thaqi, i të madhët, një pjëtë madhët i Smepeja, po dhe Vegimi edhe maj madhë, edhe me tropë, po dhe Djali Mirë, një pinë, për Vegim Pura. Po e famë, po e famë. Hajde Zamaku i barë! Zamaku i barë! Thank you.
Chanel o rrethe me gjoma ku po rina bre sonte Roma e në Gjako o rrethe me gjoma Come again.
Bravo orkestra. Bravo Kenar, bravo gjithë. Zotit Kenar. Unë do vi. Një falënderim nga zemra. Nga Top Channel, po e po nga gjithë shqiptarët për këtë atmosferë që na krijuat sot. Faleminderit juve. Eja këtu. Ktheu nga kamera. Faleminderit shumë. Është nasi që Top Channel gjithmonë është për kujdes për trevat e bukura shqiptarëse apo ku ka shqiptar. Edhe këto edhe sot që jemi ne në këtë emision të mrekullueshëm, unë dua në emër të këtij qyteti të Gjakovës të bëj një dhuratë të veçantë për ty, qytetin e bukur të Gjakovës. Ua! Kam bosh, është gjë e vogël, po është në zemër të madhe. Me vina, falenderojnë emrin ton, Gjakovën, ashtu si zdi vetëm ti. Befasit nuk kanë mbaru, po? E, jemi frymëzu nga spektakli i dasmave, dhe është tema masterit, ceremoniali dasmës të qytetit Gjakovës. O, oh, ti rrëm ke biblioteka jonë dhe këto, ja ku janë, dhuratë që nga vinë nga Gjakova. E gjithë dhura, e gjithë të sotë më të rejtë një dhuratë shumë e bukur dhe kujtim shumë e bukur për gjithë ne. Faleminderit dhe njerë të gjithëve që ishët pjesë, po bëstar. Edhe një dhuratë e këmë profesorin Fatmir, një gujë qytetit Gjakovës, me që është në mënë. Profesor, për juve. Faleminderit. Ka lezet shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi e madhe që na kënaqë shpirtin dhe që ke kënaqë Top Channel-in që na favorizon të mrekullira. E kemi thënë që janë njerëz shumë bujar pa diskutim dhe ne kemi shkuar dhe kemi provuar nga afër këtë gjë në të bëftë mirë e ndjekim vetëm pas pak, qëndroni me ne.